și conec tot video. Kur më se bëni këto, çka e ka bën ky? Këto grenca gjigonte janë grencat më të rrezikshme në botë. Çka është më e keq që ato e kanë kujtesën e fortë, që do të thonë ja humbojnë men fytyrën. Dhe nëse ti ja bën këto dhe i mbulon me diçka ata, siç ja bëri ai, nesër ose dikur ata do ju pickojnë juve, do ju hakmerrin juve ose ndaj kënd familjes tuaj. Dhe këto grenca gjigonte jo vetëm që ju pickojnë, por lëshën edhe helm që ja u bllokojnë çarkullimin e gjakut, dhe se mundet më ardha edhe deri te vdekja.